Unë do flas, më fal, unë do flas për atë pjesë të tezës, të cilën ai e nisi sa ai ishte ende kryetar partie. Po jo, e tha dje të filloj nga unë, nga familjar pasuria. Po të lu, po e të gjithë dhe të filloj nga unë. Mos, po mi pra mire, dim që do filloj nga i, po unë po them... Pasuria, po e theksoj, për të qeni qartë. Po dakord pra, unë baj mend çka ka diskutuar ai përsa ai ishte ende kryetar dhe pastaj u hodh në tezë në diskutim edhe me pushtetin atë kohë pjesën e marrëveshjeve për të bërë reformat. Dhe mendoi deri në pikën ku kontrolli për politikanët, i vetingu për politikanët, u mendua që t'jepi spakut. A e kuptoni? A e kuptoni çfarë kam zhiku, çfarë kontrolli mbi politikën, se mbi drejtësin, që e kemi bërë, po mbi politikën, a dini çdo thot për të ardhmen? A e keni ide çfarë do të thënë, çfarë do të thënë liri, çfarë do të thënë sovranitet? A e keni ide çfarë do të thënë ti hapësh kontrollin, jo vetëm mbi sistemin e drejtësisë, po ke drejtësinë i ke të gjitha, por ti hapësh dhe mbi politikën. A e keni ide çfarë do të thënë? Unë kam përshtypjen që 99.99% e njerëzve as nuk e imagjinojnë pasojën për këtë. Pra, ky është diskutimi. Dhe kam dy tezat që ka për të kapur, ai që jemi gjithë dakord, që janë gangre, siç janë listat e hapura, po themi, prisha e ndryshimeve të 2008-s, zhbërja e ndryshimeve që bën 2008 Sali Berisha me Edi Ramën, po themi që na mban peng për isë vërtetës, edhe forcat e reja, edhe meritokracinë brenda, dhe konkurencën brenda partisë, dhe për këtu jemi gjithë dakord, dhe futi gjë tjetër, të cilën e ka pasur plan për ta bërë. Pra, ky është problemi, që shoh unë, jo Lulzim Bashën si PD, se nuk më intereson, unë po ja u them, ai do jetë kryetari i asaj partie dhe kjo është pa diskutim. Pra, Për shumë arsye, jo se dikush do ta imponojë me forcë. Pra, për të qenë të qartë. Por besoj realisht që njerëz si Azgani, njerëz të tjerë që unë i njoh aty, besoj seriozisht se vetëm zgjidhja që kanë ata është sjellin edhe një Lulzim Bashën si një alternativë që edhe mund të bëjë diçka. Dhe unë e kuptoj, pavarësisht se janë gabuar 100% bindjen time, por e besoj që ai do të jetë. Ajo parti në 2025-ën do përfundoj si kjo që pa pse radhë. Prap, por le t'ja lëm kohë se fatkeqësisht ne jemi bërë, siç duket, këtë vend për të parë vetëm prova të dështuara nga mbaj gjithë tjerët peng. Pra, për këtë s'kam problem. Unë kam problem me një politikan, që në këtë rast është Lulzim Basha, i cili hedh teza të tilla, të cilat me probabilitet shumë të lartë, në momentin që mas proceseve kur ai mund të rizidhet në kryet PD-s dhe do konsolidojë një grup të vetin në parlament, pra jo ajo 20 që asë ca do ikin, të foltorja disa, me që duket kanë halë, dhe më dhënë. Një pjesë dori, do të jetë pjesë e një negociate apo një marrëveshje për reforma me qeverinë për të futur pikërisht edhe këtë çështje, ndër të tjera, Pra kjo do jetë ndër të tjera. Dhe këtë ti e quajmë shumë të rrezikshme për demokracinë. Kjo është ideja. Unë e shoh jashtëzakonisht rrezik, problemi i kush është që nuk kuptohet. Do deri tash të paktën nuk kam dëgjuar njëri të artikulojë me fort për të thënë që ne më mirë bëjmë gabime. Pra, le të rrezikojmë edhe të bëjmë një gabim, por ama të jemi të lirë në përmjet modelit cilit besojmë, pra zgjedhjeve të lira nga çdo pikpamje, për të zgjedhur një politikan, një deputet, që në një rast dhe mund gabohet për defekte të cilat... Po nuk mund të prevenosh gabimin duke mbajtur peng politikanin. Por jo, ky është absolutisht rreziku më i madh.